Në fletoren zyrtare numër 193, botuar vetëm 2 ditë përpara se të largohej viti 2023, është botuar vendimi i qeverisë shqiptare që me propozim të Ministrit të Brendshëm ka kthyer në detyrim ligjor mbrojtjen nga oficerët e Gardës Republikës së Shqipërisë, të drejtorit të byrosë kombëtare të hetimit, të gjyqtarëve të gjykatave të posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, dhe të prokurorëve të prokurorisë së posaçme. Po me vendim qeverie në mbrojtjen e Gardës, do të jetë Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit, e njohur ndryshe si AKSHI, dhe Autoriteti Kombëtar për Certifikimin Elektronik dhe Sigurinë Kibernetike. Këta të fundit vihen në mbrojtjen e Gardës Republikës, pas muajsh të vështirë në sulmet kibernetike, që psuan disa nga portalet më të përdorur nga shqiptarët për shërbimet publike.